Degaj grua së Partisë Demokratike të Kosovës në Ferizaj ka organizuar debat me temën pjesëmarrja e gruas në ndërmarrësi dhe zhvillim ekonomik. Në këtë organizim ishte i pranishëm Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavilici, kryetarja e gruas demokratike Justina Shiro Kapula dhe deputetja Megjide Mjeku Topalli, të cilët ju përgjigjen pyetjeve të shumta të grave të pranishme. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Bleran Stavilici tha se janë duke artuar programe në mënyrë që bizneset e vogla që udhëhiqen nga gratë të angazhojnë femra në për biznese. Sajuar një program i cili, me cili kemi dashur që t'i avantazhojmë gratë në biznes, në këtë rast ka qenë gratë fermere dhe agrobizneset, dhe të njëjtën jemi munduar që edhe në ministri që tash e drejtoj ta nisim dhe kemi nisur vitin e kaluar dhe si vjet do të vazhdojmë, që besoj që kjo do të jetë një mundësi me mërmendja shumë e mirë për të gjitha komunat e Kosovës në tekst të veçanë për ato komuna ku shpirti ndërmarrës do të jetë kyç, dhe në këtë rast ne e dimë që komuna e Ferizajit është njëra nga ato që ka komunitetin e biznesit më të zhvilluarit, dhe besoj e njëta vlenë edhe për gratë të cilat janë udhëhecse apo janë pjesë e këtyre edhe ndërmarrjeve të vogla të mesme apo edhe ndërmarrjeve të tjera. E kryetarja e gruas demokratike Justina Shiro Kapula tha se pjesëmarrja e gruas në ndërmarrësi është shumë e ulët dhe se kjo duhet të fuqizohet. Si pasaj, baza e pengimit në fuqizimin e gruas është kanuni i legdugagjinit, që ende praktikohet në disa rajone. Se nëse gruja, jo vetëm gruja, por nëse gruja është pjesë të këtyre projekteve, atëra ajo në fakt do të mundson një fuqizim të vetvetes, do të zhvillon biznise, do të bëjë mjetizimin e biznise, dhe në këtë mënyrë ajo e rrit mirëqenjen edhe personale edhe familje. Dhe rritja e mirëqenjes, të cilën do të ndikon në familje, në vetë dhe në shëqri, në fakt, pikësfar e fuqizohet vetë. Momentin që ajo fuqizohet dhe ndonë konceptin e zhvillimit, atër në fakt ka një kërkes pak ma tjetër. Oshë ma avansume dhe oshë pjesë e proceseve të ndryshme edhe të kapitalit edhe të profit. Mirë po, duhet të nisemi se gjithmonë ende e kemi si bazë kanunin e lejtë të gjagjimit, i cilë është ligjë familjar për të gjithna. Ka qenë, po edhe tani mbetë. Pse peci e kikëte, se kjo është ajo baza të cilës neve drejtiku, po na pengon që të jemi pjesë të procesive të biznisit për shkak të trashëgimit. Edhe deputetja e Kuvendit të Kosovës Megjide Mjeku Topalli kërkoi rritjen e punësimit të grave dhe pjesëmarrjen e barabartë të gruas, jo vetëm në politikë, por edhe në sipërmarrësi. Ky nivel i ulët i pjesëmarrjes së femrave në tregun e punës tregon nivelin shumë të ulët të shkallës së punësimit tek femrat. Prandaj, rritja e pjesëmarrjes së femrave në fuqi punëtore, qoftë në institucione publike, qoftë në të qenit pronare të bizneseve, automatikisht më të rrisë shkallën të përgjithshme të aktivitetit në Kosovë. Përmirësimi i barazisë gjinore në tregun e punës është një potencial i madh për zhvillim, ulje të varfërisë dhe mirëqenie të përbashkët, e që mund të ketë ndikim të madh në produktivitet. Gratë të cilat ishin prezente në këtë organizim kërkuan nga Ministri i Zhvillimit Ekonomik që bizneset e vogla, të cilat udhëhiqen nga gratë, të përfitojnë grante nga qeveria e Kosovës. Në këtë takim u tha se pjesëmarrja e gruas në menaxhimin e bizneseve është vetëm 15%.